është lumi droje në Kurbin. Në tërgjatësinë e tij ka pësuar dëmtime të shumta. Shtrati sa vjen dhe zgjerohet. Pritat që ishin vendosur anës tij janë zhdukur. Banorët e shpërdetit tregojnë se në kohë reshjesh lumi bëhet i frikshëm. Gjatë motit të keq është dëmtuar edhe rruga që ndodhet fare pranë lumit. Në vite ka gllabëruar rrugë të tjera të fshatrave të Kurbinit. Banorët thonë se erozioni dhe mungesa e investimeve kanë sjellë situatën në të cilën ndodhemi sot. Një vit më parë, ura kryesore e Drojës u shkatërrua nga prurit e mëdha, e cila lidhte dy rrethet, Kurbin dhe Kruj. Tani ura është rikonstruktuar, por janë të tjera probleme që sjell lumi Drojë.